Pas debateve nga qytetarët në lidhje me ndryshimin që mësoi Muzeu Mesimtor së Parshive nga rekonstruksioni dhe muzealizmi i tij, rikthehet i plot kompleksi skulpturor i ABC-s me vendim të Këshillit Kombëtar të Trashëgimisë, kthehet bërë me dije drejtori i Drejtorisë Rajonale të Trashëgimisë Kulturore në Korçë, Gjergji Koki. Sipas Kokit, nisur nga debatet e fundit, është paraarsyeshme që instalacioni i ABC-s të riplotësohet dhe më pas të zhvendoset në pjesën ballore të muzeut. Në fakt e thash që pati një reagim normalisht, sepse edhe vetë skulptura ose tre gërmat e parat alfabetit që simbolizojnë edhe pjesën e ishin bërë një komponent emocional i kësaj ndërtese. Dhe duke parë rëndësinë që ajo pati, sidomos edhe debatin e shkaktuar për pjesën e bankove, sepse ka disa njerëz që janë më konservatorë ose kanë ruajnë ato kujtimet dhe në fakt po të shikoj edhe debatin e diskutuar ose gjithë njerëzit që komentonin dhe diskutonin, shumica janë njerëz që nuk e kanë parë muzeun në brendësi. Pra janë vetëm qytetarë të cilët janë jashtë vendit dhe normalisht kanë një lloj prekje më të madhe dhe një emocion më të madh kur amplifikohet dhe thuhet që është të cënuar pjesa e autenticitetit të godinës. Dua të cilësoj dy elemente shumë të rëndësishëm në këtë debat. E para, njëherë godina nuk ka pasur asnjë transformim, përveç transformimit rinjësor të restaurimit, që është restauruar çdo detaj i kësaj ndërtese, e cila ishte braktisur për 30 vite, ishte lënë në një arrest dhe në një degradim të që ishte fatal për ndërtesën, pra do sillte shëmbjen e saj, dhe debati do të ishte pikërisht për të pjesë, për lënien në arrest të ndërtesës. Ndërkohë, përveç instalacionit me ambientet e brendshme të muzeut, janë rikthyer edhe bankat e vjetra të cilat qëndronin në këtë muze, që ishin për vitin 1987, vendosur me rastin e 100 vjetorit të Mesimtore së Parshipe. Lidhur me akuzat për ndryshimin e emrit të Muzeut Kombëtar të Arsimit, Koki hedh poshtë këto zëra duke bërë të ditur se ky emërtim ka mbetur i njëjtë.